publikun mbi të gjithë procesin në fjalë, hapat dhe afatet ligjore të ndjekura, jo sot, por siç do ta shohim dhe më poshtë, që prej vitit 2007. Fatmirësisht, faktet janë aty, në atë dosje të cilës i referohen çdo ditë në media dhe pikërisht në këto fakte sqarohet dhe vërteta mbi procesin fjalë. Do ta filloj me një dokument që daton në vitin 1995, Komisioni i Kthimit dhe Kompensimit të Pronave të ish-pronarëve me vendimin numër 8 datë 20 prill 1995 mori në shqyrtim kërkesën e ish-pronarëve Hamdi dhe Maliq Pinari për kthimin e pronës në lagjen e re Tiranë dhe njohu të drejtën e parablerjes për pronarët, trashëgimtarë të sipërfaqes së zënë nga serat, kur ato të privatizohen. Ky është dokumenti i dhënë në vitin 1995, vendimi i Komisionit të Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, i cili ju njeh drejtën e parablerjes ish-pronarëve trashëgimtarë të familjes Pinari. Në datë 3/4/2007, Këshilli i Ministrave të Republikës Shqipërisë me shkresën urgjente, e theksoj është një shkresë urgjente që me numër 991 fraksion 2, me firmën e sekretarit përgjithshëm zotit Mqoren Tafaj, i jep miratimin për fillimin e procedurës së privatizimit të objektit Sera dhe Magazin në lagjen e re Tiranë, Ministrit të Ekonomisë së asaj kohe, zotit Genci Ruli. Ky është dokumenti firmosur nga sekretari i Këshillit të Ministrave në vitin 2007 i cili i ka hapur rrugë procedurës së privatizimit. Theksoj bëhet fjalë për një procedurë që i është hapur drita e shile që në vitin 2007. Në datë 23/4/2007, vetëm 20 ditë më pas, Drejtoria e Privatizimit në Ministrinë e Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës, me shkresën numër 2324, fraksion 1, të firmosur nga ish-ministri zoti Ruli, miraton privatizimin e objektit Sera dhe Magazin në lagjen Tiranë e Re. Në datë 29/9/2014, Komisioni i Vlerësimit për objektin Sera dhe Magazin me shkresën numër 362, datë 29/9/2014, i drejtohet prefektit të Tiranës për konfirmimin e gemplanit me sipërfaqen përkatëse për sa i përket objektit Sera dhe Magazin. Ky është dokumenti i firmosur në vitin 2007 nga zoti Ruli, që ka iniciuar procedurën e privatizimit dhe këtu do të gjeni shkresën që është dërguar nga Mzheci, prefektit qarku Tiranë për miratimin e gemplanit të privatizimit. Në datë 30/2014, prefekti i Tiranës me shkresën 4473, fraksion 1, datë 30/2014, citojnë: pas verifikimit në vend, dërgon konfirmimin për sipërfaqet përkatëse të objekteve Sera dhe Magazin me vendodhje lagjen e re Tiranë dhe kopjet gemplaneve. Ky është dokumenti i ardhur nga Prefektura e Qarkut Tiranë, i cili konfirmon gemplanet e privatizimit. Në datë 6/10/2014, dega e shoqërive publike në drejtorinë e privatizimit pranë Mzhecit, me shkresën numër 362 fraksion 2, datë 6/10/2014, i drejtohet zyrës vendore të regjistrimit pasurive të palujshme, me kërkesën për informacion mbi gjendjen juridike të truallit dhe pasurisë ndërtesë, si dhe hartën treguese të objekteve. Zyra e regjistrimit pasurive palushme, me shkresën datë 8204 fraksion 1, kthen përgjigje sipas kërkesës si përcituar, duke dhënë informacionin e plot mbi statusin juridik të truallit, si dhe gjendjen e objektit. Këto janë dokumenta, ky është dokumenti i cili është drejtuar zyrës së regjistrimit pasurive të paluajtshme dhe më pas ka ardhur përgjigjja e zyrës pasurive të paluajtshme për degën e shoqërive publike Tiranë. Dokumenti i datës 10/6/2014.
Në datën 12/11/2014, Agjencia e Kthimit dhe Kompensimit Pronave, me shkresë numër 17.721 fraksion 1, datë 12/11/2014, rikonfirmon vendimin e vitit 1995 për pronësinë e objektit dhe sakson çmimet e trullit për objektin Sera dhe magazin që kërkohet të privatizohet. Ky është dokumenti i Agjencisë Kthimit dhe Kompensimit Pronave, i cili përcakton çmimin e referencës trullit, si dhe konfirmon vendimin e kthimit dhe kompensimit pronave të dhënë në favor të trashëgimtarëve të pronës Hamdi dhe Sali Pinari. Në datë 23/4/2015, Komisioni i Vlerësimit, me shkresën 362 fraksion 6, datë 23/4/2015, dërgon në Drejtorinë e Privatizimit në Ish-Serës dokumentacionin e vlerësimit të privatizimit, raportin e vlerësimit dhe relacionin përkatës. Ky është dokumentacioni i dërguar nga Dega Jorida Publike në Drejtorinë e Privatizimit në Ish-Serës. Ky dokumentacion përmban relacionin përkatës, si dhe raportin e vlerësimit. Këto janë dokumentacione, këto janë pjesë e dosjes së privatizimit. Në datë 18/8/2015, Drejtoria e Privatizimit në Mzhec i drejtohet Ministrisë Financave, Drejtorisë së Drejtimit Pronës Publike, si dhe në të njëjtën kohë Ministrisë Bujqësisë, me dosjen e plot të dokumentacionit të vlerësimit të objekteve Sera dhe magazin në Tiranë, i cili do t'i hapë rrugë procedurës së shitjes në Ministrinë e Financave. Ky është dokumenti që ka ardhur nga Mzheci, i cili ka përcjell pranë Ministrisë Financave dokumentacionin e plot të privatizimit të objektit. Datë 11/2/2016, Drejtoria e Drejtimit Pronës Publike në Ministrinë e Financave, pas kryerjes së konfirmimeve të nevojshme ligjore të dokumentacionit dorëzuar nga trashëgimtarët e subjektit shpronësuar dhe konfirmimi i vendimit KKP-s, ka autorizuar kryerjen e pagesës së plot për kalimin e pronësisë së objektit Sera dhe magazin brenda afatit përcaktuar me ligj prej 30 ditësh. Ky është dokumenti i lëshuar nga Ministria e Financës, Drejtoria e Drejtimit Pronës Publike, në favor të trashëgimtarëve Pinari për kryerjen e pagesës plot për sa i përket objektit. Në datë 9/6/2016, mes palëve Ministria e Financës, Drejtoria e Drejtimit Pronës Publike dhe trashëgimtarëve lidhet kontrata e shitjes së objektit Sera dhe magazin në lagjen e re Tiranë. Kjo është kontrata e shitjes, siç kontrata e shitjes prapë është pjesë e dosjes privatizimit, siç shihet në këtë kontrata ka për palë shitse Ministrinë e Financave, e përfaqësuar nga Drejtoria e Drejtimit Pronës Publike, e cila përfaqësohet nga Endri Duçka, drejtori i drejtorisë, dhe pala blerëse trashëgimtarët e subjektit të shpronësuar Maliq dhe Hamdi Pinari. Nuk po i lexoj sepse janë shumë trashëgimtarët e familjes Pinari, por dokumenti është dokument publik. Edhe në fund fare, para noterit kanë firmosur drejtori i drejtorisë dhe trashëgimtarët e familjes Pinari. Dua të sqaroj që bëhet fjalë për një proces që daton, siç e shpjegova më sipër, që prej vitit, edhe me dokumentacionin përkatës, që prej vitit 1995. Me privatizimin e miratuar dhe iniciuar nga qeveria e kaluar e Partisë Demokratike dhe Ministri i kohës zoti Genc Ruli në vitin 2007, vetëm brenda 20 ditësh. Procedura e ndjekur sipas gjithave hapave dhe afateve ligjore nga kjo qeveri
nga shtatori 2014 deri në shtatorin e 2016. Pra bëhet fjalë për një periudhë 2 vjeçare, jo 6 muaj siç pretendohet në deklaratat për media të Partisë Demokratike që dalin çdo ditë. Fund fare, dëshiroj të ndalim në 2 element që besoj që sqarojnë pozicionin e Ministrisë Financave në këtë proces. Kontrata e shitjes objektit është firmosur nga palët. Në asnjë rast, Ministria e Financave dhe Ekonomisë nuk ka lidhur asnjë kontratë dhe as privatizuar më herët me personin me emrin Edmond Bego. Ky person nuk figuron në asnjë dokument të dosjes së privatizimit dhe shitjes objektit Ish-Sera dhe magazin. Në asnjë rast, Ministria e Financave nuk nënshkruan dokumente ku të figurojnë përfitues ky person. Pjesa e dytë që do doja të theksoja ka lidhje me faturën që na zhvon që ka dalë këto ditë media, sikurse duket qartë nga dokumentacioni që parashtrova. Ministria e Financave ka autorizuar kalimin e objekteve ka autorizuar kalimin pronësit objekteve Ish-Sera dhe magazin në pronësit të trashëgimtarëve të objekteve shpronësuar Hamdi dhe Maliq Pinari si fitues të së drejtës së parablerjes për objektin sipas vlerës fillestare. Fatura e bankës. Fatura e bankës konfirmon se në llogaritë Ministrisë Financave është derdhur pagesa e plot në emër të trashëgimtarëve Pinari. Pagesa është kryer për llogaritë të trashëgimtarëve Pinare nga një entitet privat me emër Inerte Express SHPK, e cila është një procedurë e rregull bankare që rregullon një marrëdhënie private mes 2 palëve dhe nuk implikon në asnjë rast Ministrinë e Financave. As nuk e bën atë përfitues nga kontrata e shitjes me personi i cili ka depozituar këto para në bankë. Duat përsëris dhe një herë se pavarësisht se kush ka depozituar shumën në llogarinë e Ministrisë Financave, pagesa e plot është bërë për llogaritë të personave përfitues të pronës, pra trashëgimtarëve të familjes Pinari dhe Ministrisë Financave, dhe kontrata e shitjes është pjesë e kësaj dosje, e cila është lehtësisht e verifikueshme në çdo kohë. Në asnjë rast, institucioni nuk mund të ndërhyjë apo të përfshihet në marrëdhëniet private mes individëve dhe çfarë do ndodh me objektin pas shitjes së tij. Media, pa diskutim, është e ftuar në çdo rast drejtohet për më shumë detaje dhe verifikime pranë Ministrisë Financave në lidhje me gjithë procesin. Këto janë dokumentat që ne ju vëmë në dispozicion. Edhe një herë do doja të tregoja kontratën e shitjes, e cila është e lidhur midis palëve Ministria e Financës dhe trashëgimtarëve të familjes Pinari, në cilësinë e përfaqësuesit drejtorisë pronës publike, e cila kryen procedurat e shitjes së pronës shtetërore. Ka firmosur drejtori i drejtorisë Endri Duçka. Për përfaqësuesit e pronarëve janë të gjithë pronarët që kanë qenë prezent dhe personat të cilëve ju është dhënë një prokurë e posaçme apo. Faleminderit.